ngrodi një mirësardhje, një kosirtjem për të gjithë fanlover që po na ndjekin edhe ditën e sotme janë përpara ekranit të Tv Albania për të parë një fande, për ta përmbyllur javën këndshëm edhe mirë, pse jo, edhe për këtë javë. Vjen një fundjavë që shpresoj dhe me sa kam dëgjuar temperaturat dhe goxha mirë, kështu që le të them se do jetë një fundjavë këndshme kjo, duke qenë se kemi plasur vape gjithë javën, shpresojmë të jetë edhe fundjava, për t'ju dhënë hapësira ju pastaj që të shkoni në det etj. Mos harroni teksa lëvizni nëpër lokasione të tilla ku mund shpenzoni fundjavën apo të dielën në mëngjes. Ne jemi së bashku në radio, kështu që teksa lëvizni makinën tuaj duhet të sintonizojeni tek 105.7 për dëgjuar Like Shqip Top 10 ose listën e 10 këngëve më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë, kështu. Listë të cilën do ta dëgjojmë edhe sot në pjesën e dytë të Fandej, do të merremi me 10 këngët më të mira shqiptare. Gjithmonë sipas votave tuaja që ne tani më i kemi kalkuluar në intv.com/top10. Dua të them vetëm se për këtë javë, domethënë lista është totalisht e ndryshuar për vetë faktin se ka këngë shumë të reja që janë bërë pjesë të kësaj top liste, që ka vetëm new entry dhe new entry. Së dyti duhet bëjmë pak parakalimin në gjitha strishat e mundshme, duke ju njohur dhe në rrjetet tona sociale, ne mund të jemi bashkë në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in intv.com, kështu që mirë se vini. Voni pjesë e jona. Ajo gjithashtu vlen të kësoj dhe dua ta përmendën hyrjet Fandej që mos kemi probleme të tipit e harrova, është fushata me syze jekull. Absolutisht janë të ftuar të gjithë ato që kanë syze optike, dhe tani janë bërë 200 ca postime dhe për të jam shumë e lumtur. Të gjithë ato që kanë syze optike mjafton të bëjnë një foto me syzet e tyre dhe hashtagu të jetë me syze jekull. Jemi drejt fundit të kësaj fushate sensibilizuese për vetë faktin se të hënën në datën 12 qershor ne do të shpallim fitues i cili do të fitojë një palë syze falas nga Lux Optika. Kështu që bëni mirë të shfrytëzoni këto ditët e fundit për të postuar foton në Instagramin tuaj, Instagrami i cili do të jetë publik dhe jo privat, ndryshe nuk mund ta shohim foton. Mjafton të bëni një foto, një selfie, çfarë do lloj gjëje tjetër me syze optike dhe hashtagu të jetë me syze jekull, edhe ne do të jemi gjithë kurrë, kemi dhe një fitues ditën e hënë në datën 12 qershor. Okej. Veç të tjeras, veç Like Shqip Top 10 do të kemi të ftuar student nga Marin Barleti për të folur për gjëra tjera interesante që ofron ky universitet ndër të tjera. Do flasim për ditëlindje dhe muzikë shumë të mirë dhe shumë dashuri për gjithë ju që zgjidhni ta mbyllni javën me ne dhe qëndrojmë së bashku për 2 orë në vijim. Sillim këngën më të fundit nga Bebe Rexha, një sulm ky sekundat e Bebe Rexha ka treguar ndaj labellit të saj paraardhës, The Way I Are, bashkëpunimi me Lil Wayne dhe filluam. Unë kam thënë gjithmonë edhe dua ta them tani që janë shumë e fatë ato që kanë ditëlindje të premteve, për të faktin se ju zgjat festa kështu si maraton edhe kanë kohë, një ditë ta festojnë me shoqëri, një ditë me familje, një ditë me dashurinë e zemrës e të tjerë. Kështu që gëzuar ditën të gjitha ato që festojnë në premte, gëzuar edhe pasi vetëm gjëra të bukura për gjatë gjithë jetës tuaj edhe në 100 vitet në vijim. Sikundër, gjithmonë ka një hapësirë specifike për gjithë personazhet e njohur për të rikujtuar dhe ditëlindjet e këtyre të fundit, sikur do ndodhen në këto momente. Johnny Depp tani është në kinema lart të boshët e Piratet e Karajibëve, kështu që në mendje disi më të veçantë Johnny Depp këtë ditë, i preferuar shumë sidomos nga vajzat, domethënë ai është i bukur dhe kjo nuk dëshon për asnjë lloj arsye. Johnny Depp sot feston 54 vjetorin, një tjetër aktore e cila gjithmonë klasifikohet tek aktorët e mirëfillta dhe shumë të mira dhe shumë simpatike është Natalie Portman, e cila feston 36 vjetorin në këtë ditë, për të ndaluar tani më tek një tjetër artist që i takon në sferën e muzikës, siç mund të jetë Matthew Bellamy, i cili ndryshe njetë edhe si vokalisti i grupit Muse. Për Matthew, sot është 39 vjetori i tij, duke i uruar kështu edhe 100 vite të tjera të mbushura plot me dashuri. Sigurisht, urimet më të përzemërta vinë për audiencën e fan dhe e gëzuar dhe ju edhe pati gjithë gjërat e bukura të kësaj bote. Do ndalojmë tani tek një ndër këngët e Muse. Keshë do me thonë, sa mirë. Si që kemi thënë tani më nuk ka të premte sportive, ka të premte alla Marin Barlet. Unë kështu të paktën e kam quajtur. Mirë se keni ardhur, përfaqësuese dhe studente nga Marin Barleti, duke nisur nga Enxhi, nga Ersi, se kështu e bëm dealin, kështu do të them, edhe nga Xhoi. Tani gjithë studentët kaq bukur janë të Marin Barleti, që ta diskutojmë mirë e mirë. Ta kuptoja duhet vi apo jo. Kjo është e mirë. Sikundër nga hera që vini, ne flasim për aktivitete shumë të këndshme dhe për nisma shumë të bukura që ndërmerrni, duke ju dhënë jetës studentore absolutisht një tjetër konotacion nga ato teste, provime, sezone etj. Domethënë duke që unë s'parashkoj shumë shkollë fatkeqësisht nga termat që përdor. Një tjetër aktivitet keni ndërmarrë kohët e fundit shumë i këndshëm, për cilën do flasim akoma dhe më gjerë. Ju e ndani pastaj me tek çift se kush do flasim. Po së pari do ta shohim pak, ne kemi marrë disa plane që kemi xhiruar edhe do të shumë të komentoni pak a shumë çfarë ka ndodhur, më vonë do bëjmë ca pyetje më në detaje. Kush do ta nis? Hajde Xhoi.
Okej, ky ka qenë një ndër aktivitetet e radhës të universitetit tonë, që përkonte fiks me 1 qershorin dhe menduam ishte momenti më i mirë për t'i bërë fëmijët sa më të lumtur edhe për t'i njohur më shumë me arkitekturën dhe me projekte ndryshme arkitekturore, siç janë maketet për shembull. E kuptoj. Kjo është mënyra se si ju zgjedhët të festonit 1 qershorin, apo? Edhe si çfarë ngjyrash t'jep disa dite. Se unë bëra një gabim, nuk ju prezantova. Ju jeni studente të arkitekturës, apo? Vitit parë të arkitekturë. Mund të qesh dek shumë e vështirë? Është e bukur. Është shumë e bukur. Kur e kemi pasion në arkitekturë. Mendoj që te Marin Balet ju japin mundësitë për të dukur e bukur. Me sa kam dëgjuar për dalë, nuk më thonë që është e tillë. Çfarë ndodhi tamam me aktivitetin? Praktikisht ne u morëm me fëmijët, morën disa makete të cilat ato thonin ide rreth tyre apo për çfarë mund të përdoreshin. Më pas ne I pikturuam këta fëmijë me forma të ndryshme të cilat ata dëshironin. Teksa absolutisht kur bëhet fjalë për fëmijën çdo gjë është shumë e bukur. Po si lindi ideja për të bërë diçka të kësaj natyre, që nuk është vlen teksohet në asnjë universitet nuk e kemi parë të ndodh vetë te Marin Barleti. Faktikisht dëshira e madhe për të bërë të lumtur fëmijët dhe pse është 1 qershor dhe një gjë e tillë nuk duhet të bëhet vetëm për 1 qershor, por edhe ditë tjera. Menduam që të kishin ide apo të thonin diçka rreth asaj çfarë ato mendonin për ndërtesa të ndryshme, të cilat ne I kemi bërë makete. E çfarë kush ishte Për shembull është një ndërtesë e cila është shumë e lashtë, ndodhet në Rom, quhet Pantenoni I Romës. Një fëmijë tha që kjo mund të ishte shumë mirë tha diku mes detit, tha dhe aty mund të luajë. Faktikisht ajo ndodhet në qendër të Romës. Sa interesante. Po japin ide duke qenë se janë të lirë nga mendimet, po zgjedhin hapësirat apo dhe dizenjojnë. A ishte e lodhshme, se absolutisht është e lodhshme të merresh non stop me fëmijët edhe ishte shumë e bukur. Jo, mendoj se është. Dhe mendojmë ta bëjmë përsëri. Do të jetë një aktivitet që do të rindodh? Po. Po, si shumë aktivitete të tjera në fakt. Unë kam një pyetje, duke qenë se jeni student të arkitekturës, si arkitekt të së ardhmes, çfarë mendoni se do të bënit me Tiranën ose çfarë ndryshimi do të vinte Tiranës nga studentët e Marin Barletit? Në fakt në Tiranën ka shumë për të bërë. Personalisht diçka që do bëja që është shumë e nevojshme për gjithë artistët është të ndërtoja një galeri arti. Për gjithë artistët, në fakt galeria arti sot në Tiranë është pak si e paprekshme për ne artistë të rinj. Dhe kjo do ishte diçka shumë e bukur për promovimin e artistëve të rinj, sidomos pikturë, sepse arkitektura ka shumë lidhje me pikturën dhe kjo do ishte mundësi shumë e mirë. Krijimi ndoshta edhe një muzeu do ishte bukur edhe për vizitorët. Jo vetëm Ne arkitektët e duam shumë artin, jemi më shumë. Është shumë e dukshme në fakt. Është mos e normale. Është me të vërtet e rëndësishme apo luan një rol goxha të rëndësishëm arkitektura të paktën se ju jeni student kësaj fushë te Marin Barleti dhe normalisht mund na shpjegoni më mirë në tjerëve që thjesht e shohim nga jashtë situatën. Ka një rol të rëndësishëm për shoqërinë kjo e fundit? Shqipëria nuk është shumë e zhvilluar arkitektura, duke qenë se jemi akoma në vend tranzicion, por besoj që është bukur. Është gjëja e parë cila përfaqëson kur vjen në një qytet që përballesh me të. Ne pamë edhe pamjet sa I takon aktivitetit që kishte ndodhur dhe mbi gjitha më tha që pritet të ndodhë përsëri ky aktiviteti edhe në datën 1 qershor. Aktivitetet të tjera të kësaj natyre që ndërmerrni ju studentët e arkitekturës, do të mund të kemi në universitetin? Kemi organizuar edhe një mbrëmje poetike në kampusin 1 të Marin Barletit. Ishte diçka e bukur. Ne kemi folur për këtë fakt edhe unë e kam shijuar shumë edhe teksta po e shitja. Gocën kam një pyetje. Duke u njohur gjithmonë më shumë në puntatat që ne I dedikojmë Marin Barletit, kam kuptuar që atje ndodhin gjëra më vërtet shumë të bukura edhe e bën jetën studentore duket më ndryshe që kjo është më vërtet gjë e mirë. Unë kam një pyetje shumë normale që mund ta kenë dhe ato që po na shohin. Unë dua të jem pjesë e Universitetit Marin Barleti. Ka një mënyrë specifike si mund të aplikoj që të flasim shkurt dhe shqip? Është diçka shumë e thjeshtë, siç mund bën në të gjithë gjimnazet. Kur mbaron gjimnazin, është normalisht nga ministria jepet një afat I caktuar dhe mund të bësh aplikimin normal si në shkollat shtetërore, aplikon në portalin online dhe përzgjedhesh në bazë të një mesatare dhe një provimi I cili është test pranimi. Po, test pranimi I cili bëhet vetëm për degën e arkitekturës dhe për sportet. Ku bëhet testi? Në ambientin të shkollës, në kampusin 1 dhe kampusin 2.
E kuptoj. Domethënë është kaq e thjeshtë për të aplikuar, për të bërë pjesë në Universitetin Marin Barleti. Si në fund bisedës që jemi, do doja shumë më numëroni disa avantazhe që deri diku kanë qenë të dukshme, por ndryshe kurtohet nga persona që janë brenda situatës. Disa avantazhe të Universitetit Marin Barleti që realisht bën diferencën. Përveç infrastrukturës, kemi edhe një numër të vogël studentësh, që do thotë më shumë vëmendje. Po, më shumë vëmendje për studentët, si në orët e leksioneve ashtu edhe në seminare. Gjithashtu është edhe programi Erasmus+, i cili mundson studentëve të arkitekturës zhvillimin e një viti akademik pranë Universitetit Politeknik të Barit. Gjë që është, besoj jo gjithë studentët e kanë këtë lloj mundësie për të shkuar atje. E kuptoj. Diçka të mundi përshtuar sa i takon BM-ve tuaja pranë Universitetit Marin Barleti apo gjithë çfarë? Mendoj ndoshta të bëjmë edhe një si tip galerie pranë oborrit të shkollës me makete që kemi realizuar deri tani, për treguar sa e rëndësishme është arkitektura dhe sa kemi punuar ne për të arritur deri aty. Do e bëni apo e keni bërë? Do e bëjmë. Kur pritet të ndodh kjo e fundit? Ndoshta nga fillimi i vitit të dytë, sepse janë në proces, janë maketë të semestrit të dytë. Tash fillon edhe sezoni provimeve. Janë shumë bukur. Janë të gjitha projektet të idejuara nga ne, të bërë gjatë një sezoni, të cilat janë të ndryshme, por janë shumë të bukura. Po. Edhe galerinë në fjalë do të mund ta vizitoj dhe të shoh moket gjithë secili apo po do jetë në ambientin në oborrin e shkollës, i cili është ambient i hapur, ku do jetë mundur që gjithë secili të vitë dhe të shikojë. Shumë e bukur që të inspirohen tej mase. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua ditën e sotme edhe suksese në vitin tjetër tani në Universitetin Marin Barleti. Në tani tek një top 5 shumë interesant, flasim për 5 personazhe të cilat janë shumë të apasionuar pas tatuazheve. Tani sidomos tani që vjen vera, verën e shkuar nuk di sa nga ju e mbani mend, por ka qenë kjo moda dhe trendi interesant i tatuazheve me drita, me ngjyra që ngjiteshin edhe pastaj shqiteshin para filmit shtator të ishte pa tatuazhe. Nuk po flasim për këto fiktive, por për të vërtetat. Ka shumë personazhe që kanë një pasion të dytë, të preferuar shumë për tatuazhe, kështu që le të ju hedhim një sy kush janë 5 vajzë të showbizit që kanë tatuazhe për syrin ton, ca si shumë, po për ta janë një pasion tjetër. E nisim kështu me personazhin e parë, Era Strefi, e cila ka 3 tatuazhe, po janë që janë gëxa gjigant, një prej tyre shkruan Free, një tjetër është një smile, dhe pjesa e poshtë me dorës ka një tjetër tatuazh, është i pakuptueshëm ky i fundit. Për të kaluar tek një tjetër personazh që shpeshherë është pjesë e showbizit, është Morena Taraku, e cila ka disa tatu, më i rëndësishëm është ai dhe kuptim plot është portreti në nënës së saj, cilin e ka treguar shumë herë nëpër intervista. Një tjetër personazh cilin e njohim për trupin super fit dhe për tatuazhe është Dafina Ziqiri, e cila ka më shumë se 6 tatuazhe në trup, duke filluar në qafën që ka një dedikim për nënën, flutura pastaj më poshtë, në dorën djathtë kanë përtreshin egjiptian, në një shkrim tjetër në dorën tjetër, sigurisht edhe te pjesa e kraharorit që është një trend edhe ky i fundit. Një ndër personazhet që më herët e njohim përveç muzikës dhe për stilin e bukur që posedon është Rida Maliqi, e cila ka disa tatuazhe, duke nisur shumë me Chelsin e Solit me Chelsin Sol për të demonstruar dashurinë e madhe që ka kundrejt muzikës, pastaj këto tatuazhe personale dhe dedikimet dashurisë mes saj dhe bashkëshortit të Jonidës. Për të kaluar pastaj tek personazhi i fundit që është Valbona Mema, e cila ka gjithashtu një sër tatuazhesh, portretin e bashkëshortit, ka të 6 tatuazhe të tjera si diell, kitar, Chelsi Sol, dragoj që signifikon femrën e fortë, mikrofonin e të tjerë, ka pafund tatuazhe Valbona Mema dhe këtë krahas kam idenë ka bërë ditët e fundit sikur nuk e ka demonstruar në për intervista. Do të ndalojmë tani tek një tjetër aktësi muzikore. Kënga e cila është ndryshe cilësuar dhe ka marrë titullin si Hot of the Day për ditën e sotme vjen nga një ndër bandat më të përfolura të momentit, një bandë e përbëhet gjitha nga vajza, një kohë u quajt Fifth Harmony, si duket prapë mbaj mend emrin e tij, paçka se nuk përbëhet më nga 5, por nga 4 anëtar. U përfol së shumti, në fakt kanë ardhur gjithmonë në industrinë e muzikës me këngë shumë interesante, por disi cila ka pas një sukses të madh vlen të tektoj, duke nisur me Worth It apo Work From Home, që e fundit e cilësuar dhe si një kolon zanore shumë adapt dhe këndshme për shumë filma në Hollywood. Ajo çfarë dua të citoj është largimi nga banda i Camila Cabello, e cila nisi dhe po startoi një karrierë solo që tek kësaj të fundit po i shkon goxha mirë. Por u kanë stopuar vajzat krijimtarinë e tyre muzikore, vin tani më jo 5 por 4 një tjetër produksion muzikor.
Ky i radhës është Down titulli i kësaj të fundit, është një bashkëpunim me Gucci Mane dhe është këngë e cila po bën xhiro në botë, se në plot 10 vende është kënga më e kërkuar edhe më e dëgjuar në momentin që ne po flasim. Sa i takon klipit, është i këndshëm, gocat janë gjithmonë shumë energjike edhe me këto koreografitë që bëjnë. Ndodhen përballë një modeli ku fillojnë të performojnë si kundër edhe Gucci Mane. Me siguri kjo do të jetë një ndër hitet verore të preferuar në playlistën tuaj personale, kështu që le të hedhim një sy. Do të flasim sot për këtë studim, domethënë është adaptë për vajzat edhe do t'ju ndihmoj besoj së shumti sa i takon veshjeve, të cilat realisht sipas mendjes së çunave janë veshjet më ideale që mund të ketë çdo vajzë, kështu që nuk është në vetë ftojmë asnjë lloj blogere të mundur për të kuptuar kush janë veshjet që realisht e bëjnë një djalë të shumë i interesuar pas jush. Sipas një studimi gjithmonë, këto veshje do t'i pusni se s'bën nëpër garderobat tuaja. Së pari janë rrobat e palestrës, prandaj edhe ne të premte ju bëjmë shumë sportive dhe mek dhe vishim me rroba palestre. Janë bluzat të ekipeve sportive, vetë duhet të jesh kujdes më që të kesh t-shirtin e ekipit tënd të zemrës, ndryshe do të keni probleme. Ekipit të zemrës që mund të ketë diari në fjalë. Janë absolutisht fustane verore shumë sensuale dhe të këndshme. Janë pulovra super të gjera për që të lënë të mendosh ka veshur pantallona poshtë apo jo. Dhe sigurisht janë kapelet e basketbollit apo bluzat me kurrizin jashtë, xhinse të ngushta, edhe bluzat të bardha. Kështu që këto lloj veshjesh duhet të keni së zbën garderobën tuaj nëse do të keni sukses për të rënë sy gjithë secili. Do të stopojmë te kjo kënga që kemi në son, vetë ta shohim me videoklip tani më. Do të bëjmë tani një parakalim në të gjithë fashën orare ose më saktë në gjithë programacionin që do të vinë në pjesën e mbetur të ditës, duke startuar nga 17:02.00. I radhës është Behind the Music, ndryshe është dokumentari ku ne çdo ditë e sillim shpesh herë më saktë, ku merrem me personazhe shumë të famshëm që kanë ndërtuar një karrierë goxha të rëndësishme në Hollywood dhe jo vetëm, nga starti i tyre deri në ditët e sotme. Dhe jo vetëm ato shkëlqimin që kanë patur në episode të caktuar, apo me gjithë çfarë ka ndodhur, problemet e tyre jetësore, çfarë kanë shkruar mediat pozitive dhe jo vetëm, do të mund t'i ndiqni sot në 17:02.00. Sikundër ne kalojmë dhe postojmë vetëm një orë më vonë në 18:02.00 ku vijnë kam idenë, episodi i fundit i kësaj jave i Krip dhe Piper janë çunat, është Alfi, është Indriti, që sillen tjetër recetë kuzhine shumë të këndshme për gjithë ju, mund ta gatuani fare mirë edhe në shtëpinë tuaj, kështu që dashuria vjen nga stomaku. 30 minuta më vonë do të mund të ndiqni Ilerin, i cili sjell edicionin informativ të lajmeve edhe për këtë ditë, kështu që mos u humbisni për t'ju informuar gjithçka çfarë ka ndodhur në gjithë botën përfshirë këtu edhe Shqipërinë. Sikundër takimin e fundit me Rudin dhe Mateun, do të mund ta ndiqni 30 minuta pasi të ndaheni nga Iliri dhe edicioni i tij informativ. Është Rudi dhe Mateo që u presin për takimin e fundit sa i takon kësaj jave, duke ndarë me ju batuta të këndshme, video edhe një trejat për të mos u humbur. Në orën 8 të darkës do të mund të ndiqni Once Upon a Time edhe si në fan do sjell një film, një komedi familjare që mund ta ndiqni në orën 9 të darkës. Tani, sikundër ne e themi çdo të premte, edhe sot nuk do të kem pa përmendur faktin që të shtunën dhe të diela në mëngjes, në paraditet e së dielës dhe të shtunës, do të mund të ndiqni pafund filma vizatimor, mund të shihni me gjithë familjen. Të gjitha serialet ose filma që nuk i keni ndjekur apo mund t'i keni humbur për gjatë javës në orën 9 të darkës, do të mund t'i ndiqni për gjatë të shtunës dhe të dielës. Keni episodin e ri të Tekun, keni ritransmetimin e Gossip edhe fraksionet të këndshme me muzikë ndër të tjera, një arsye më shumë që fundjavën ta shpenzoni me ne dhe me programacionin e Tv Albania. Do të vi tani produksioni i fundit i Martin Garrix dhe Troye Sivan, There For You. Do të nisim tani me chartin muzikor të javës, ose ndryshe me 10 këngët më të mira të kësaj jave. Ndryshe, janë të gjitha të këngë që ju e keni votuar pa fund, nga e hëna në të ejnë se dia janë kalkuluar votat në intv.com/top10, ku edhe mund të votoni në momentin që ne po flasim, sepse lista formatohet sikundër edhe e kemi thënë shpesh herë. Le të nisim kështu nga vendi 10 tek vendi i parë në pjesën e dytë të Fundit, do të merremi me 10 këngët më të suksesshme të kësaj jave, ku ka njëkohësisht shumë hyrje të reja dhe listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, ndryshe siç e quajmë edhe Like Shqip Top 10, do të mund ta dëgjojmë edhe të dielën në 10 mëngjesit. E nisim kështu me vendin e 10, ku vjen një ndër këngët së fundmit të lançuar, një bashkëpunim midis së Skerdi dhe Xhiko. Ky i fundit është shumë interesant në gjithë këngët në versionin hip hop, domethënë në muzikën hip hop që ai bën, duket që është ndryshe dhe goxha i këndshëm. Fajet është titulli i këngës së fundit që ka sjell dyshja në fjalë, një këngë e cila ka pak ditë që është lançuar, është pritur mjaft mirë nga publiku, sidomos nga fansat spesifik të artistëve në fjalë, dhe ajo që është më e rëndësishme është që sapo e lançuar bëhet pjesë e Like Shqip Top 10, por herë të parë vjen për këtë javë në fakt, është një new entry në vendin e 10, Skerdi dhe Xhiko.
Do të shkojmë tani në vendin e 9 sa i takon listës së 10 këngëve më të mira shqiptare për këtë javë. Në vendin e 9 është një tjetër dyshe muzikore, e përbashkëta e vendit të 10 dhe vendit 9 është të dyja janë new entry, më saktë dyja janë produksione të sapo prodhuara. I radhës është një produksion që mban firmën e On Records, një label i cili së pari u bë njohur për produksionet që i solli Kidës, më vonë Muzik, Getinjo e të tjerë. Kjo është një hyrje e re në top listën ose në listën e 10 këngëve më të mira dhe një hyrje e re në industrinë e muzikës në Shqipëri, se ka pak ditë që është lançuar. Është një bashkëpunim midis një ndër producentëve të labelit On Record, Zap, si kundër njohim më shumë si dyshe Zap and Kries, edhe një emër i të ri në muzikë, siç është Eanda. Illuzion është titulli i këngës, një këngë e cila deri më tani është pritur goxha mirë referuar edhe klikimeve që ka patur në YouTube, me një tematikë gjithashtu shumë bukur dhe një klip bashkëlidhur shumë të këndshëm. Ne do ta sjellim për këtë javë sipas votave tuaja gjithmonë në vendin e 9. Po dëgjojmë 10 këngët më të mira shqiptare të kësaj jave për të kaluar tani më tek pozicioni i 8 i këtyre 10 këngëve më të këndshme dhe më të votuara. Në vendin e 8 në fakt nuk ka pasur asnjë ndryshim, sepse është këngë e njëjtë e cila gëzon po të njëjtin pozicion si dhe javën e shkuar. Po flasim për dyshen e famshëm që janë në punën e sipër për krijimin e albumit të tyre të fundit. Po flasim për Blunder, Real dhe My Love është produksioni më i fundit që çunat kanë sjellë dhe shumë i këndshëm dhe plot me dashuri, më saktë duke lënë pas autoironinë që bënin më herët. Një këngë e cila prej 2 javësh gëzon po të njëjtin pozicion në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, ku ju mund të votoni dhe në momentin që ne po flasim në intv.al/top 10. Blunder, Real do të vinë tani për kënaqësinë tuaj në vendin e 8 me My Love. Kënga e radhës e pozicionuar ndryshe edhe si e shtata për këtë javë në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare është e sapo dalë nga fura. Nëse nuk gaboj dje, është lançuar për herë të parë kjo këngë, ose pardje më saktë. Është bashkëpunim shumë i këndshëm dhe shumë interesant, ku vinë 3 emra që janë bërë për herë të parë bashkë me njëri tjetrin. Për shembull, Grandi Dërguti është pjesë e labelit të Capital T Authentic dhe ne kemi njohur më herët me bashkëpunimin firmë telefon bashkë me Capital T, ku pati një impakt goxha të mirë edhe pozitiv në publik. Mixi pastaj është një DJ i cili është njohur shumë me bashkëpunimet me Erën, është njohur për bashkëpunimet me Dafina Zeqiri e tjerë dhe DJ i këndshëm sipër nga muzika dhe produksionet që ka sjellë nga hera. Dy çunat bashkëpunojnë me Gjenesila Myrtezaj, gjeneron shumë pozitivitet dhe audienca e fande e duan gjithmonë më shumë vlen tektohet. Për herë të parë bashkë, një treshe këndshme muzikore, cilët kanë sjellë një produksion para 2 ditësh. I bie shumë të këndshëm dhe i pritur mjaft mirë. Love është titulli i kësaj këngë, një klip që diku shkon te 4 minuta, një këngë e cila vlen tektohet, ka arritur të jetë një pozicion goxha të mirë, duke marrë parasysh faktin që ka vetëm 3 ditë të lançuar dhe vjen like Shqip Top 10 dhe është në vendin e 7. Ne do ta dëgjojmë tani bashkë gjithashtu një new entry. Jemi në vot ditën e 6 tani më, po flasim për listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Ju keni votuar dhe faleminderit për të fundit në intv.al/top 10. Kemi kalkuluar jo më larg se deri gjitha votat tuaja dhe si rezultat këto janë 10 këngët më të suksesshme të kësaj jave. Në vendin e 6 më saktë dhe në fakt është një këngë e cila ka pasur rënje më shumë se çdo këngë tjetër në chartin muzikor të javës. Ka rënë me plot 4 pozicione, po flasim për Alba Skënderë dhe Dallu, një këngë e cila për javë javëtore ka qenë gjithmonë në zonën e nxehtë të këngëve më të mira në top 3 në top 5 e tjerë. Ky është përjashtimi që mund të ketë ndodhur për këtë javë. Kantautori në fjalë Alban Skënderë, i cili pas suksesit të madh që pati edhe në Prishtinë me koncertin e tij me turin Tingujt e ditarit tim, kësaj herë do ta dëgjojmë me bashkëpunimin gjithashtu më të fundit bashku me Dallu, një mi premtime, këngë e cila ka rënë me 4 pozicione, vjen në vendin e 6. Më përfunduar duke dëgjuar tani më 5 këngët më të mira shqiptare, domethënë 5 këngët e parë ose më saktë gjysmën e parë të 10 këngëve më të mira shqiptare, për të kaluar tani më tek top 5 ose deri diku zona e nxehtë, kush janë 5 këngë më të suksesshme dhe më të votuar gjithmonë sipas jush në javën që lan pas. Në vendin e 5 vjen një këngë e cila ka pasur gjithashtu rënje me 1 pozicion. Është Vedata Demi, që nuk po e shohim dhe kaq shumë aktiv në industrinë e muzikës pak në kohët e fundit, për vetë faktin se nuk jeton më në trevat shqiptare. Vjen me një klip i mbushur plot me diell dhe dashuri. Let Me Love, këngë e cila është bërë për herë të parë pjesë e chartit muzikor të javës, javën që shkoi tamam. Është java e dytë kjo që është intensivisht pjesë e këtij charti. Nëse javën që shkoi ju e mbani më në vendin e 4 për këtë javë, sipas votave tuaja, Vedata Demi me produksionin e tij të fundit vjen i pozicionuar në vendin e 5.
Po ta mendosh mirë, të gjitha këngët që kanë ardhur sot në listën e 10 këngëve më të mira, ka qenë secila më romantike se tjetra, vetë ka pasur një diferencë. Ca këngë ka qenë tematika, ka qenë të gjitha dashuria, ca kanë qenë në konotacionin e mirë të dashurisë, ku njerëzit janë të lumtur, dhe ca ku njerëzit vuajnë për shkak të kësaj të fundit. Edhe kjo që do të vi tani është e tillë, domethënë nuk është nga këto këngët që të dehen me pozitivitet sa i takon dashurisë. Është produksioni më i fundit i Besa Kokdima në bashkëpunim me Elinel, titulli i së cilës është Mos më le me rat paktën. Një këngë e cila është pritur se nuk e pati startin ndaj mirë referuar performancës që bën në The Voice, këngë e cila deri më tani është pritur me të vërtetë shumë mirë nga publiku dhe ka pësuar ngjitje goxha në listën e 10 këngëve më të mira. E nditur kështu me 3 pozicione nga java e shkuar, Besa dhe Elinel me produksionin e tyre Mos më le me ra, një këngë e bukur dashurie, do të vi tani në vendin e 4. Përfundimisht, kjo është kënga e cila ka pësuar më shumë ngjitje sa asnjë këngë tjetër në pozicionin sa i takon listës së 10 këngëve më të mira të javës. Ne jemi absolutisht në 3 këngët për cilët bëhet lufta, në 3 këngët më të mira dhe në 3 pozicionet më të nxehta të Shqip Top 10 listës së 10 këngëve më të mira që ne sillim sot premte këtu në Fan Day. I pozicionuar si i treti është Mike me Katile, një këngë që realisht u prit shumë mirë nga publiku, u përfol shumë sa për Majkun, për situatën e tij personale në atë periudhë, apo edhe për vetë Katilen që kishte marrë në klip, që thua ngjitej si një femër shumë atraktive edhe shumë seksi. Ajo që gjithashtu dua të ndaj me ju është ngjitja në pozicionin që ka patur Mike, që është me plot 6 pozicione, dhe ky është nga ato raste ku ne vlen të themi wow, sa shumë kanë votuar dhe sa shumë kanë preferuar audienca e Shqip Top 10, teksa votojnë gjithmonë më shumë në Tv/Top 10. Do të vi tani Mike pa shtuar asnjë fjalë më shumë me Katile në vendin e 3. Kemi dëgjuar këtu një ndër reperet më të preferuar shqiptar të Kosovës për të kaluar civilitet në reper i pot njëjtë të zonë, është Ledri, i cili për më shumë se 3 javë, nëse nuk e bëj 4 javë në radhë, ka qëndruar i pari në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, pa lëvizur fare, dhe më në fund ndodhi habia dhe çudia, Ledri u spustua me një pozicion më poshtë. U harruar pozicioni i tij i fundit, i cili po bën xhiron gjithandej sidomos fam të madhe po merr si hashtag dhe vërdalloset goxha nëpër rrjetet sociale, u harru një këngë shumë e bukur, e preferuar jo vetëm nga fansët e Ledrit, por edhe nga ato që mbasi nuk janë të fiksuar dhe të çmendur pas Ledrit. Këngë e cila qëndroi për radhë të tëra në vend të parë dhe për herë të parë bie një pozicion. Ledri Vulaj me U harrum vjen për këtë javë në vendin e 2. Kemi përfunduar pothuajse duke numëruar dhe dëgjuar njëkohësisht 10 këngët më të mira të javës, nga vendi 10 tek vendi 2, kaq këngë kemi dëgjuar dhe kemi ndarë në një gjë të ndërmë tani. Përpara se të mbulojmë këngën e cila është e para për këtë javë në listën e 10 këngëve më të mira, si më e votuara, më e preferuar dhe relativisht më e suksesshme e kësaj jave, do të bëjmë një parakalim ose ndryshe një countdown në gjitha këngët që për këtë javë ju i zgjedhët si më të mirat. Duke nisur nga vendi 10 ku kishim një new entry, ajo e Skërdi dhe Gjiko me Fajet, në vendin e 9 gjithashtu një tjetër bashkëpunim, hyrje e re midis Zap dhe Anda me Iluzion, Blandë Rill prej 2 javësh në vendin e 8, në vendin e 7 kënga më e fundit e Granit Mixi dhe Gjensila, Alban Skënderaj dhe Dallull me 1000 printime ran kështu me 4 pozicione duke shkuar në vendin e 6, në vendin e 5 Vedat Ademi me Let Me Love, Besa dhe Elinel janë gjitur me 2 pozicione me këngën e tyre Mos më le me ra në vendin e 4, në vendin e 3 Mike me Katile, që ishte dhe progresi javës. Unë gjitë me 6 pozicione, në vendin e 2 pasaj ishte ai që javën e shkuar ishte në vendin e parë, Ledri Vulaj me U harrum. Për zbuluar tani dhe këngën më të suksesshme të kësaj jave, e cila ka bërë pothuajse një inversion, është Capital T me Pse po ma lun lojën. E pritur mjaft mirë dhe me sa kemi parë në rrjetet sociale, Capital T është akoma në punë në sipër për të sjellë akoma dhe më shumë produksione gjatë verës, kështu që ky nuk do të jetë i fundi, kjo është më se sigurt. Nëse bëjmë kalkulime të zakonshme, Capital T me Pse po ma lun lojën është ngjitur me 2 pozicione javën që shkoi. Kështu që për këtë javë gjithë duart trokitit janë për Capital T, ai ka triumfuar në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Vendi i parë është Capital T. Kemi përfunduar Fan Day edhe për ditën e sotme, çka do thotë edhe për këtë javë, duke ju ftuar së pari të bëni pjesë e rrjeteve tona sociale edhe për gjatë fundjavës edhe kur nuk jemi në transmetim. Në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al, diku duhet jenë ato strishat
që ne quajmë nga hera dhe strishat seksuale. Mjafton të shkruani Tv Albania në Google dhe mund të bëni pjesë jona në të gjitha rrjetet e mundshme sociale. Sigurisht ne ndam pak më herët 10 këngët më të mira të javës ose ndryshe like Shqip Top 10 sipas votave tuaja. Mund të vazhdoni edhe të votoni në intv.aq/top 10 dhe do ta ridëgjojmë listën e këngëve më të mira në radio, më saktë në In Radio 105.7 të dielën jo më larg se në 10 mëngjesit. Ajo që dua ta them së fundmi, keni afatin e fundit sot, nesër dhe pasnesër për të bërë foton tuaj me syze optike edhe për të shënuar hashtagun me syze je cool. Një fushat që sensibilizuese për gjithë ato që kanë syze optike. Duke patur profilin tuaj privat në Instagram, mjafton të bëni një foto, ta postoni në Instagram dhe të shënoni thurje me syze je cool, bëheni automatikisht pjesë të konkursit që ne kemi hapur këtu dhe 2 javë më herët dhe fotoja me syze që merr më shumë like, që është më cool etj, fiton dhe shpallë fituesi ditën e hënë në datën 12 qershor, duke bërë të mundur që të fitojnë një palë syze optike. Vetëm se duhet keni parasysh profili juaj në Instagram do të jetë publik dhe jo privat, ndryshe ne nuk mund ta shohim foton me hashtagun me syze je cool. Kaq kishim edhe për këtë ditë, sigurisht edhe për këtë javë. Fundjavë sa më të bukur, duroni dashuri, takojmë të hënën.